Mirë, kthehemi sërish në studio. Mirë se keni ardhur në dita jonë këtu në ekranin e A2CNN. Është në mëngjesi 25 marsit. Ne do shkojmë në Rom, zonë sotrin, ku kemi Teuta Meçin. Ajo është gazetare e kulturës, jeton prej vitesh në Rom atje. Dhe tani takohet me ne për të na sjellë atmosferën nga qyteti i përjetshëm, siç quhet edhe se si italianët dhe shqiptarët e Italisë janë duke u përballur me këtë epidemi të koronavirusit. Mirëmëngjes Teuta. Mirëmëngjes Teuta, përshëndetje. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Atëherë Teut, natyrisht besoj që Roma, një nga dëshirat që ne do të kishim, Blendi e shprehu pak më herët, mezi pret të shkojë të bëjë një vit, të bëjë një vizitë në Rom. Por në fakt çfarë Rome do të gjenim nëse do të vinim tani aty? Një Rom duket një film fantashencë. Si shtonë këtu një Itali, sepse është bosh komplet, nuk ka më njërës rrugve, po të qosh njërës janë plot me maska, largë, makina ka shumë pak. Me pak fjallë është një Rom që nuk e... Unë kam 17 vjetë kënë Rom tani. Po. Nuk e njofë më, nuk më duket një Rom e çuditshme. Në ndimë pak të uta të kuptojmë diçka, sepse ne jemi duke përballur me Italinë, ndjekim situatën atje me të drejtën nga shumë pranë, si thua, e jemi të mirë informuar, mirë po ka një situatë e cila është ajo që ndodh në Lombardi apo në Veneto, po edhe një situatë disi më ndryshe në Rom, një përjetim tjetër, pra ndërsa vjen pasaj më poshtë drejt jugut. Si po përjetohet në Rom, sepse e di që nuk është vatra e epidemisë italiane atje. Por jo, fakt ka shumë pak, 1700 rreth pak ka shumë të prekur. Po megjithatë njerëzit kanë filluar ta ndjejnë vërtet që është një diçka shumë e rrezikshme, kështu që fillojnë të rinë nëpër shpira, të mos dalin. Kenë shumë kujdes, dalin shumë pak, ka shumë pak njerëz. Unë ditë dola, bëra një pazar këtu afër shtëpisë, nuk ka thuajse asnjëri rrugës, vetëm njerëz që bëjnë pazare me çanta kështu. Nuk ka njerëz tjerë. Po cili është plani për Romën? Është plani që të shmangi pra të mos kaloj në pra të skenar që kemi parë që të përvijohet, po themi, në Milano, në qytetet tjera të veriut, është shpresa që ky izolim që ju po bëni këto ditë do të mund t'ja kursej këtë fat Romës? Po, ne kemi 20 ditë që jemi mbyllur, të them drejtën, na futon fëmijët, mbaruan shkollën, mbyllën shkollat, tash po bëjnë mësimet për internet. Kemi 20 ditë që jemi mbyllur, kështu që e filluam shpejt, nuk pritëm derisa të bëhej rrezikshme. Në fakt, dje Teuta pam edhe se si qeveria italiane bëri publike edhe gjobat apo gjithçka tjetër që masat do të merren arrin deri në 3000 euro nëse shkelet 3000 euro. Po. Edhe 4 vjet burg. Dhe sa? Edhe 4 vjet burg. Po. 4 vjet burg. Ndoshta është herët për të thënë se si e kanë pritur italianët, duke qenë se ti gjithsesi je brenda në shtëpi, por gjithsesi duke parë edhe pak mediat italiane atje në këtë mëngjes, si mendon, është mirë pritur ky lloj vendimi ose është dukur ndoshta ndopak se nga ato që flasin për lirinë të ecurit, të dalit, ka nga ato që ankohen, ka nga ato që thonë ka të drejtë. Fakti është që spitalet janë mbushur plot, kështu që edhe këtu në Rom, spitalet po hapin spitalet tjera, po marrin njerëzit nuk shkojnë të vizitohen më, nuk edhe ata që kanë probleme i shtyjnë vizitat, i shtyjnë operacionet. Kështu që problemet janë edhe këtu. Sigurisht nuk është si në Lombardi, Bergamo sidomos. Po edhe këtu është situata mjaftë e vështirë. Çfarë janë disa nga masat e reja që u njoftuan ditën e djeshme të uta? Nëse mund nga bësh një listë të shkurtër të gjërave, po themi, këtyre shtrëngimeve të mëtejshme që u njoftuan, apo dënimeve dhe gjobave që ishin pjesë e dekretit? Paka shumë këto janë, vazhdohet, thuhet që do vazhdohet akoma më gjatë karantinë, në më thënë futja në ndenjë një ranë për shtëpi, nuk shkollat mendohet fillojnë në 4-5 maj, jo më përpara. Pra janë gjithmonë më shtrënguar, sepse njerëzit kanë dalin edhe për gjëra të kota, për të pirë një cigare, për të... Biletallën thonë që marrin qenat edhe i qojnë rrugës gjithë ditën. Po, ma mërmëndja, një justifikimi mirë për të dalë jashtë. Gjithatë të uta, si ka reaguar italianët në lidhje me thirjet
për të qëndruar në shtëpi, për të respektuar rregullat përpara se të vijnë dhe këto gjoba të mëdha. Pra, sepse ne po shohim këtu në Shqipëri, natyrisht kush është i ndërgjegjësuar dhe ka një ndërgjegjësim, duhet thënë kjo në masë, por pavarësisht shikojmë njerëz që dalin, që shëtisin dyshe, treshe, a thua sikur nuk ka ndodhur asgjë. Po në Itali si ka funksionuar? Janë bindur ata rregullave? E morën që në fillim seriozisht? Jo, në fillim për fat keq nuk e morën seriozisht. Bile fakti është që në Lombardi, Milano, njerëzit dilnin, shkonin të bënin ski, shkonin të bënin aperitiv. E në fakt ky është pasoja e sjelljes un po legjera, dispemi. Po, e morën pra leçën. E tani themi që janë trembur goxha. Dhe parë që të vdekur i dje e arritën 740, edhe pse është në rënje 4 ditë që është në rënje numri të prekurve, po të vdekur i të vazhdojnë të jenë shumë, kështu që ka ekziston. Po si shpjegohet kjo, si po e për ty publiku italian këtë, të uta, këtë numër të lartë të vdekjeve në Itali, i cili është i pakrahasueshëm me asnjë rast në Evropë. Ka natyrisht rastet shumë të për shumë në Gjermania, për bën një subjekt komplet tjetër. Edhe atje ka me mira të prekur, por numri të vdekurve është akoma nuk kam rritur në 200. Ndërkohë që Italia është në veri të 6000 e ca të vdekur. Pra si e shpjegon publiku italian, sepse Italia nuk është një vend i dorës së tretë që të ketë, po themi këto pasoja katastrofike krahasuar me vende deri diku të ngjashme me të në Evropë. Dhe themi, Italia është një vënd të i moshuar, ka shumë të moshuar, ka familje të njeshura në kuptimin, si që kemi në edhe ne shqiptarët, familje me fmi, me nipër, me mbesa. Gjyshrit zakonisht meren me bëhen si babysitera, i ndimojnë fmiët, ju bëjnë pazarin, janë në kontakte shumë të njeshura. Plus që ne italianët temi, po edhe shqiptarët jemi njërës shumë të mes detarët, të imi njërës të ndashur, por që apojemi, po themi. Por se Gjermanët janë të rinjë, po të shosh, është një, janë smuren të rinjë, është normali që shërohen. Po edhe këtu në Itali është një gjë bukur, që kohë të fundit, ditë të fundit, ka edhe 95 vjeqarë që po shërohen e po dhe e në vërstira. Që është një, me që ato janë më të prekurit, dhe këtë më shumë të janë të këtë vjetrit. E vërtet, miqtë atë raportojnë pak të ndje, po dëgjojat e utë që janë shtuar shumë dhe rastet e personave, se tu ashtë të rinjë, pra të dajmë të kjo gjë duhet marrë shumë seriosisht, sepse shpesher gjejmë justifikimi duke thëmë prek vetë moshën e tretë, por në fakt kemi parë edhe në Itali janë shtuar shumë. Një, virus që nuk njëtë, nuk është studuar mirë, nuk ka një ilaç për të, është e kotë që nëzirë një numër të ndryshëm ilaçës, e pasaj tonë që në të vërtet ka kontraindikacione. Për shumbull, një gazetare njërë italiane, e rajt, dekleroj që i birë 29 vjeç, sportiv, një shumë aktiv sportiv, ka vdekur me koronavirus, 29 vjeç, nuk është pa. Po dhe të të pyset e Uta, po komuniteti i shqiptarve të Italisë, natyrisht ti ke një gati një jetë atje, por ne dim që ka shumë shqiptarë që jetojnë Itali, që shkojnë e vinë, ne dinim që në momentin që u shfaq në Itali që do mos dëshmërisht do të vinte edhe tek ne për shkak të këtyre shkëmbimeve shumë të mëdhaja që kemi me vendin atje, a ka patur një komunikim, po themi mes shqiptarësh, diçka që ti lidhi ata në këtë situatë? Dhe temi në shqiptarët jemi popull që integrojemi shumë, nuk jemi si rusët që takojnë në njëtim vënd, ose kështu që jemi që këtë pak të shpërndartë, temi nuk jemi një komunitet abastanza... Po të organizuar, le temi. Me gjithë të ne mes miqve që, po, ata që janë të integruar, në kuptimin që... Në pjesë e shoqërisë italiane dhe shikojnë si të tillë. Po, edhe një që të fundit, pra edhe një herë, flitet tani që shkollat në Itali të hapen datën 4 apo 5 maj, ti the, pra gjithë prilli, do t'i mbylli fëmijët brenda, sepse ne shikojmë Italinë edhe si një parathënje e asaj që do të ndodhi në Shqipëri, ndoshta, ju jeni armja jonë në një farë mënyre,
në këtë kuptim, kështu që duam të kuptojmë edhe, edhe këtë zgjatin e kësaj. Po, ndërkohë me furnizimet, me shpenzimet, me këto gjërat kanë qenë të gjitha në rregull, pra nuk keni pasur mungesa nga ana ushqimore, po themi apo të tjera. Jo, supermarketet janë të lotë, nuk ka radha të ngjeshura, njerëzit presin radhën, nuk janë ato radhat e shumta siç bëjnë që duket në Milano. Këtu 10 persona maksimumi, po mbajnë qëndrim, edhe në farmaci mbajnë radhën lart njëri tjetrit. Kurse thuhet që deri në mes të gushtit duhet të qëndrojmë, megjithatë edhe pse mund të mbarojë kjo vetëm mbyllja themi, deri në mes të gushtit nuk mund të qetësohemi, themi. Pra duhet bërë kujdes. Megjithatë një pyetje të fundit të Teuta, nga ti e gazetare e kulturës, prej ke punuar në Shtypin e Shkruar në Shqipëri, po gjithsesi me atë syrin tënd këtë gazetare, sepse duke parë dhe televizionin italian shumë të kohë, kemi parë raste njerëzore vërtet shumë rënqese, apo jo. Natyrisht mjek që luftojnë me kuptimin e vërtet fjalës me vdekjen dhe që shpeshherë bëhen edhe viktima vet. Kemi parë edhe fëmijë të cilët shikojnë që i çojnë prindrit apo gjyshrit gjyshet në spitale dhe nuk kanë mundësi as dhe nuk e dinë se ku mund të jenë trupat e tyre, apo më janë skena vërtet rënqese këto, po që është mirë të themi sepse këtë shkakton ky virus. Ty çfarë ka bërë më shumë përshtypje në gjithë këtë? Çfarë të ka? Jeni ora ime humbi tëmën. Ajo e çoi në spital, ishte me temperaturë, e la atje, e morën telefon në dytë natë se thanë që nuk jeton më, e mbajton 2 ditë, e varosën pa rroba, se ato i fusin në çarçaf të bardhë, e varosën pas ditësh. Këta janë vetë mbyllur në karantinë, nuk arriti dot asnjë lule të shonte të tjomës. Janë historira që kur ti dëgjon lajme, thua, mirë, nuk mua nuk do më ndodhi, por në të vërtet, po i shef miqtë tu, njerëzit që njef, që thonë, më vdish ky më, atëherë fillon e vërtet e ndjen që nuk është një situatë shumë e thjeshtë, siç thonë disa që jo po janë në lafe, jo po janë... Është një situatë shumë e vështirë. Thonë që bota do ndryshojë mbas kësaj si pas 11 shtatorit. Besoj që po. Ka filluar ndryshimi që tani. Shumë faleminderit. Teuta Meçi, zotrinj, e cila na bashkohet nga Roma sot në mëngjes, nga shtëpia e saj, shkoja. Kishte ca dinozaur atje siç edhe në shtëpinë tonë kemi fansa të dinozaurëve, kështu që përshëndetje edhe fëmijëve. Është me dy djemtë Teuta, kështu që prandaj është pajisur mirë në këtë aspekt.